Partia Socialiste nuk do të mbështesë asnjë nisëm për ndryshim të sistemit zgjedhor. Pastaj ju dini që ndryshimet kushtetuese kanë një procedurë të posaçme. A është e hapur Partia Socialiste për të ndryshuar sistemin zgjedhor? Ne kemi një sistem, në vlerësimin tim kemi një sistem zgjedhor shumë të mirë. E vërteta është që hapja listave ishte një hap tepër i rëndësishëm për një përfshirje më të madhe të qytetarëve. Kreu grupit parlamentar Parti Socialiste Taulant Balla thot se brënda kuvendit ka një majorancë për 84 votave për atë që e quan paketa despionizimit të politikës. Persona të caktuar të cilët kanë qenë pjesë organeve represive të diktaturës të vazhdojnë si zvaranik të riciklohen dhe madje të arrin deri në majat më të larta të shtetit shqiptar. Reformën e drejtësi Partia Socialiste nuk do e prek nëse nuk merr dakordsinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Bëhet fjalë për disa ndërhyrje të vogla që rrisin efektivitetin. Dhe mendoj që edhe këtu duhet dakordsi. Dakordësia e parë duhet me ata që janë mbështetësit kryesor të reformës, janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, por duhet një dakordsi me opozitën e cila ka të njëjtin orientim si ne euroatlantik. Ju e dini, unë për këtë çështje nuk flas kurrë me non-gratat. Përkundër kritikave të opozitës, Balla tha se ligji për kanabisin do të miratohet brenda këtij muaji. Objektivi im dhe i yni është që ky ligj të kalojë në seancën e datës 20 dhe të jeni të sigurt që do ta respektojmë rregulloren. Në shtator, një prioritet i Partisë Socialiste është edhe ligji për presidentin, por Balla nuk komentoi nëse do t'i shtohen ose jo kompetencat. Para që ta ndajmë, nuk bëhet fjalë për çështje kompetencash te ligji për institucionin e presidentit. Kompetencat janë në kushtetut për presidentin e Republikës. Ajo që duhet të ka një domosdoshmëri sot është një ligj për institucionin e presidentit për mënyrën e funksionimit të institucionit. Për avokatin e popullit, duket se ka një rrugë komunikimi pasi Balla synon që jo vetëm të zgjidhet këtë muaj pas një viti dështim, por thotë se më në fund në listë ka emra të pranueshëm për Partinë Socialiste. Unë dua që ta zgjidhim avokatin e popullit në 13 ose 20 korrik. Por realisht, pavarësisht dëshirës, shanseve reale. Unë i arrij ato që synoj. Krahun tjetër ka kandidatura që meritojnë shumë respekt dhe që po ju a them ka kandidatura aty që mund të jetë avokati popullit i arshëm.